Përshëndetje shikues të ndëruarjen e me edicionin e lajmeve të orës 15 në televizionin publik të Kosovës, ju njohim me zhvillimet kryesore të ditës. Ish-kryetari i kuvendit të Kosovës, Kadri Veseli, duhet të lirohet, pasi nuk ka arsye të qëndrojë në paraburgim në Hagë. Kështu ka thënë avokati i tij britanik Ben Emerson në kundërpërgjigjet ndaj argumenteve të prokurorisë specializuar. Në përgjigjet e tij, Emerson kundërshton pretendimin e prokurorit në lidhje me deklaratat e Fatou Klinakut. Përmend vizitën e Veselit në Kosovë dhe gjithashtu faktin që vetë prokuroria ka pranuar që ish udhëheqës i UÇK-s nuk akuzohet për pjesëmarrje direkte në kryerjen e krimeve të luftës. Ndjekim kronikën e përgatitur nga gazetari Besian Beha. Ne dosjet ua kemi ofruar medjeve për publikim dhe do t'u afrojmë përsëri, nuk do t'i mbajmë fshehura skandalet tuaja. Një deklaratë citues sekretarit të organizatës së veteranëve të luftës Faton Klinaku ishte përmendur edhe në betejën juridike që po zhvillohet në Hagë. Prokurori specializuar Jack Smith e kishte përdorur këtë deklaratë ku Klinaku thoshte se do të publikojnë sërish dosje tjera si arsyetim se krerët e UÇK-s nuk duhet të lirohen nga paraburgimi. Një përgjigje për këtë, prokurorisë ja ka dhënë avokati Kadri Veselit Ben Emerson. Retorika e Faton Klinakut citohet si provë shtesë jo vetëm për Zotin Veseli, por për të gjithë pjesëtarët e akuzuar të UÇK-s. Sidoqoftë, prokuroria kurr nuk ka pretenduar se Zoti Veseli ishte i lidhur me përpjekjet e pengimit të bëra nga shoqata e veteranëve të luftës. Përkundrazi, ai ishte proaktiv në dënimin e një veprimi të tillë. Zyra e prokurorit nuk ofron asnjë fakt se Zoti Veseli njihet me Faton Klinakun, e as më pak ta udhëzoi Klinakun të publikojë dokumente konfidenciale. Emerson në parashtrimin e tij përmend vizitën e Veselit në Kosovë kohë më parë si dëshmi që ai nuk synon ndikimin në prova e dëshmitar. Sigur Zoti Veseli të kishte shkelur kushtet e vizitës në Kosovë, jo vetëm që prokuroria do të ngujte ta përmendte një shkelje të tillë, por gjithashtu do të kishte kërkuar të shtrëngonte monitorimin ekzistues të Zotit Veseli në qendrën e paraburgimit. Sjellja e mirë është vlerësim i rëndësishëm si shembull konkret i pritjes së tij për ta respektuar besimin që i është dhënë. Kërkesën për lirim nga paraburgimi, avokati Veselit e bazon në një qëndrim të vetë zyrës së prokurorit të specializuar. Zyra e prokurorit të specializuar e pranon që Zoti Veseli nuk është drejt për drejt kryerës i veprave. Prandaj, kjo është larg asaj që ai në mënyrë të paligjshme të pengoj apo të shmang procedurat. Tërësia e provave të zbuluara deri më tani tekson ashpër natyrën e padrejtë ndalimit të tij të vazhdueshëm. Tashmë një vendim për lirim me kusht ose jo për krerët e UÇK-s, pritet ta marrë së shpejti gjyqtari procedurës paraprake, Nikolas Gjiu. Kur jemi të gjykata speciale, në paraburgim do të mbesin edhe Hysni Gucati, Nasim Haradinaj e Pjetër Shala. Ky është vendimi i gjyqtarit të procedurës paraprake, Nikolas Gjilov. Në vendimin e tij ka refuzuar kërkesat e avokatove duke i dhënë të drejtë prokurorisë. Gjyqtari pretendon se ekziston rreziku që tre të akuzuarit të ndikojnë në procedura gjyqësore. Gucati Haradinaj akuzohen për ndikim në prova e dëshmitar, kurse Pjetër Shala është i dyshuar për krime të luftës. Tashmë avokatët e Gucatit, Haradinajt e Shalas për këtë vendim mund t'i drejtohen edhe gjykatës së apelit në speciale. Kryeministri Albin Kurti tha sot se ende nuk e ka lexuar raportin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës për liçenin e Ujmanit dhe se për këtë kanë ekipin që do të merret. Kurti pas një simpoziumi me temën ardhmja e planifikimit territorial në Kosovë në një deklaratë të shkurtër për media tha se raportin e SBA-s për Ujmanin do ta komentoj më vonë. Nuk e kam lexuar ende raportin. Ne kemi zyrtarët profesionistë që merren me këtë gjë. Kur ta kemi trajtuar, do të ta merrni përgjigje. Por dialogu në Kosovë-Serbi është folur në takimin e emisarit të Bashkimit Evropian Miroslav Lajçak, gjeti takime që ka pasur me sekretarin e përgjithshëm të Kombeve të Bashkuara Antonio Guterres. Lajçak ka bërë të ditur se gjatë këtij takimi kanë biseduar edhe për angazhimin e BE-s në Ballkanin Perëndimor dhe në veçanti për normalizimin e marrëdhënieve midis Kosovës dhe Serbisë. Diskutimi për të ardhmen e Evropës duhet të bëhet duke pasur parasysh të ardhmen e Ballkanit Perëndimor, tha ndër të tjera kryeministri Albin Kurti në takimin që pati me nën sekretarin e shtetit për politikë të jashtme dhe siguri në Ministrinë e Punëve të Jashtme të Finlandës Kai Sauer.
Në takimin e kurtit me Sauer është diskutuar edhe për dialogun Kosovë-Serbi. Shefi i qeverisë tha se tashetutje do të jetë një kapitull i ri dialogut të mirë përgatitur dhe me parime, i cili do t'i trajtojë marrëdhëniet mes dy shteteve dhe do të sjellë njohjen reciproke. Shteti finlandez ka shprehur gatishmërinë për përkrahjen e Kosovës në proceset e saj integruese dhe zhvillimore, kështu u theksua pas takimit të kryetarit të LDK-s Lumir Abdigjiku me në sekretarin e shtetit finlandez për politikë të jashtme dhe siguri. Kaj Sauer, Abdigjiku e njoftoi atë për prioritetet e tij në zhvillimin ekonomik, luftimin e korrupsionit, forcimin e sundimit të rendit dhe ligjit, si dhe për përgatitjet e LDK-s për zgjedhjet lokale. Në munges kuorumi ka dështuar të mbahet mbledhja e kryesisë së kuvendit të Kosovës. Shefi i grupit parlamentar të PDK-s Abelard Tahiri ka akuzuar koalicionin qeverisë se ka filluar me degradimin e institucioneve të Kosovës. Sipas tij, legjislativi është shndërruar në një institucion që i shërben vetëm punësimeve. Tahiri shtoi se ndërmarrja më e rëndësishme e kësaj qeverie ka qenë punësimi i familjarëve të tyre. Ai ka kërkuar prokurorisë që të jetojë të gjitha abuzimet, siç tha ai, që po bëhen duke filluar nga parlamenti. Qeveria e Kosovës e ka votuar rishikimin e buxhetit për vitin 2021. Ministri i Financave, Ekuran Murati, tha se buxheti i rishikuar do të jetë 2 miliardë 516 milion euro. Prioriteti i qeverisë thotë se do të jetë imunizimi dhe adresimi i rrëmëqëmbjes ekonomike. Derisa theksoi se synohet rritje për 7.9%, ndërkaq ministri i Mbrojtjes Armand Mehaj kërkoi përkrahje për bledhjen e 4 dronave nga SBA-t. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka për të ditur se së shpejti do të publikojë shpenzimet e partive politike në fushatën e zgjedhjeve të 14 shkurtit. Përmes dosjes do të publikohen donatorët e secilit subjekt politik, shumat me të larta se 100 euro dhe raportet e publikimit financiar të fushatës së subjekteve politike të dorëzuara në KQZ. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka bërë të ditur se së shpejti do t'i publikojë shpenzimet e partive politike në fushatën e zgjedhjeve të 14 shkurtit. Kjo është bërë ditur në mbledhjen e sotme të këtij institucioni, kundër të tjera u tha se do të publikohen edhe donatorët e secilit subjekt politik që kanë dhënë më shumë se 100 euro. Zyra, sipas praktikës së krijuar në 2 vitet e fundit, rekomandon publikimin e kësaj dosje pa raportet të auditimit për zgjedhjet e mbajtura me 14 shkurt për kuvendin e Kosovës, ashtu si që vë si praktik me shenjen që këto raporte janë të paudituara dhe mund të pësuen dyshime dhe saksime gjatë procesit të auditimit. Ndërsa, kryeshefi sekretarit të KQZ-s, Buri Mahmetaj, tha se janë në proces të përgatitjeve për organizimin e zgjedhjeve lokale që do të mbahen me 17 tetor. Aktualisht jemi në procesin e nominimeve të këshillit komunal të zgjedhjeve. Për mes zyrtarëve të lartë komunale të zgjedhjeve, pra nga së cila komunë, pra deri në këtë kohë të raportimit, janë pranuar nominimet nga subjektet politike, konform rregullës 18/2016 për emërimin, përvërën dhe formimin e komisioneve komisionore. Gjithashtu u bë ditur se KQZ do t'i publikojë edhe raportet e publikimit financiar të kandidateve që janë zgjedhur deputet të kuvendit të Kosovës, dërsa në këtë mbledhje, ndër të tjera, u miratua edhe vendimi për zgjatjen e orarit të punës. Rreth 400 ushtarë gjerman që aktualisht janë në Kosovë në kuadër të misionit paqeruajtës të KFOR-it do të vazhdojnë të qëndrojnë në vendin tonë. Bundestagu ka vendosur që të asgjas mandatin e qëndrimit të ushtarëve gjerman në Kosovë edhe për një vit. Mandati trupave gjermane në kuadër të KFOR-it në Kosovë nuk është i limituar, mirë po qeveria gjermane kishte vendosur më herët që zgjatja e mandatit të paraqitej çdo 12 muaj në Bundestag. Ministria e Shëndetësisë ka publikuar të dhënat e fundit sa i përket situatës me COVID-19 në vendin tonë. Dhe si pas kësaj ministrie, në gjatë nga 1224 testime, 7 qytetarë kanë rezultuar pozitiv me virusin COVID-19. Gjatë 24 orëve të fundit, ndërkaq nuk është shënuar asnjë rast i vdekjes. Sot janë shëruar gjithashtu 12 qytetarë. Total numri i rasteve aktive është 166, derisa në 24 orët e fundit janë dhënë 3501 doza të vaksinës kundër COVID-19.
Federata e sindikatave të shëndetësisë ka kërkuar nga kryeministri Albin Kurti që shtesat në paga për punëtorët e shëndetësisë të vazhdohen për të gjithë punëtorët shëndetësisë deri në përfundim të pandemisë. Përmes një letre të hapur, Federata Sindikale e Shëndetësisë ka bërë të ditur se kjo kërkesë ka ardhur pas dhjetra kërkesave të dërguara për të cilat nuk kanë marrë përgjigje. Federata Sindikalistët Shëndetësor kanë kërkuar nga kryeministri Kurti që ose ta zbatojë ligjin për pagat shtesë ose të anulohet dhe të shpallet e përfunduar pandemia në Kosovë. Ndrojmë temë të informacionit, afër 24.000 maturant nesër do t'i nështron provimit të maturës shtetërore. Nga Ministria e Arsimit thonë se janë bërë të gjitha përgatitjet për mbarvajtjen e procesit të testimit. Testi maturës mbahet me 26 qershor, ditën e shtunë. Mashti ka bërë përgatitjet për mbarvajtjen e këtij testi, janë caktuar administratorët e testit në koordinim me drejtoritë komunale, janë caktuar komisionerët edhe mbikëqyrës të testit. Këtë vit maturën e kam paraqit diqë ma pak se 24.000 maturant. Janë 177 qendrat e testimit në gjithë teritorin e Kosovës. Edhe këtë vit si vitin e kalum, kemi vendosë që testit organizohet vetëm një dit, dhe të të dhe njëndë të përgjithshme dhe njënda me zgjedhje janë në njëjtën dit, me gjithse 100 pyetje, janë 4 lëndë, 3 lëndë të përgjithshme, gjuha amtare, gjuha anglisë dhe matematika, dhe një lëndë që e zgjedh vetë nxënësi. Gjitha lëndët i kanë nga 25 pyetje. Kriteri i kalimit është i përcaktuar në ligj, 40% të totalit të testit. Do të thotë, me kalu testin nxënësi duhet të ketë saktë 40 pyetje nga 100 pyetje të testit. Hartuesit e pyetjeve kanë pasur informatë dhe janë përpjekur që mos përfshihen materia që nuk është mësuar këtë vit. Do të thotë, përmbajtjet janë prej klasës 10, 11 dhe 12. Kështu që do të bim pyetjet që të përgjithshme që nxënësit veç i kanë mësuar në gjatë procesit mësimor. Byroja Kosovare e Sigurimeve ka njoftuar se do të nënshkruhet memorandumi i mirëkuptimit me Malin e Zi për njohjen reciproke të certifikatave të sigurimit për mbulimin e përgjegjësisë në shkaktimin e dëmëve ndaj paleve të treta në territorët e ndërsjella. Me nënshkrimin e kësaj marrëveshje, kosovarët nga një korriku nuk do të paguajnë sigurimin në vlerë prej 15 eurosh me Malin e Zi. Ishte kjo tëra për këtë edicion të lajmeve bashkë me ekipin realizues, ju falenderojmë për vëmendje, miru pafshim. We'll be right back.